Njave kom dënim. Su po duraj mu, ne jetë. Njave, para do farë dënimi kom mod. Njave kom dënim me lo, me shpëllo. Dënim traumë, ma ka dënu. Për shkam shkama vobë, më ka rrët. Jo, ti se ti punër të kise, punon për mu, më punoj për ty. Bugjeti ka një një vla. Kush pas taj mrapa, kush maron 10 orë. Për 10 orë, ashtë për të mirën e bugjetit. Mas 10 orë, ashtë për ty. Po për të mirën e bugjetit, ashtë për mirën e bugjetit. Për votimi nuk e kam problemu në shokë, se të sot si motës do datën dikur në votimi. O pse i këthe një gjonat? Zot në arruj. Këtë të që keni frinë nga votimi ju tjere. Po e unë me denominim, po e... Po e gajnë, më dalë, dalë. Pra të më do dalë, nuk do dalë, se rrë, do dalë, mos një jave, prapë si prapë. Të shtysh vetët një javë. Qofë se se ki problem ty me dojnë nominim, mund është më qukë. Unë pa e bajve të për grupin, të shumë pas dhe të shumë me njerë kam e dalja moj e men. Jo, më më laso si bugjeti. Svitë se cili përveç. Ske për bugjeti. Unë e di, unë e di se svitë e unë bërë është për qëtë person. Jo, për këtë grupin. Jo, more vla. Jo, për këtë grupin. Ja, kur të ikim. 10 orë është për bugjet. Po kush ta shpiku ka të maullit zë? Bugjet së të orë. Bugjet nuk ka përmënd atë i. Ama zotin nuk ka përmënd. Qëse del. A i që, i minut, ma i që del nga tapeti, humbet sfidën. Jo, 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 nuk po se ta ke ti. Ne kitë vetë më po. Po jeni të gjithë fat. Po për Zotin e madh. Jo, për Zotin, zotë. Ju lutem regjia ja, vetëm ke fjala, mundeni të ta thoni ju lutem. Për nominim. Jo, jo, nuk është për nominim, është për buxhetin. Ah, ne Po jo pas se do të thotë në vidë o skidën. Ora ka thonë njëri buxhet o buxhet. Buxheti s'u përbën. Jo, po, s'u kreha. Ai do të shpjegoj deri aty, s'u shpjegoj. Si, buxhet. Jo, o kush nuk di. Ti jo unë. Mi bëj çoj li. Hajde, hajde. Po po se ti unë do bëj zot pompa ti po. Jo, çfarë? 10 giro prap. Ti do bëj çad unë, unë bëj çad ti. Po ku do hemë më? Për një javë, okay? Po mi hash. Ço buxhetin i pre. Jo buxhet jo. O vlla, sfida buxhetit nuk jet nominim, sfida buxhetit. Ora sfida është normal, nuk ka të. Sfida është për secilin me çelësh. A, do të shërë, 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 e sërë i bava të shërë, bava këtë po për mund që gjurë një javë. Unë të mija, unë të mija një javë gjimë i gjurë. Bava të sërë i të shimë, asë mund. Bava, ti bava një kamë në anë. Bava, bujini, Katerina. Bava, bujini, kom. Bava, bujini, kom. Bava, bujini, kom. Kus janë këto? Kus janë këto? Ata? Musa familjar të në njënë. Vlajo? Ba, mu duk kretë si shtyra jo. Oh. Vlaja. E përshëndesim. Përshëndesim. Përshëndetje. Përshëndesim. Edi ka ikë të vllah, respekt. Edhe mamin e Erionit e përshëndesim. Përshëndetje. A ki përshëndetje. Vllavi pas ka ngop. O sa ngjaka. Vetëm me mikrofonin. Mos u bëba. Po kërcëti Erionit. Baba ta tha ti ka thua ajo. Po ajo për dietor për çfarë ishte? Uti, 10 orë ki nga 10 orë ki obligative nëse nuk do të dorë nominim. Ma zë të në shpjerë e ote u për pashtë zoldi dhe nga mori shpjerë. O Katerin, po nejte... Po nejte 10 orë... Po nejte 10 orë shpëton nga nominimi për këtë javë. Se për vejtë, dhe që vesë, no. Dhe mund të jetë këtë kumbi për, nga kime më lanë. Nga që të kalëzaj. Se lupe dhe orë këtë i më lanë, jatë. Këtë punë. A kema për ti? A që më duke vetë, e ndi? Si në në të bësë? Da shta se do i dali në njeri u tjetër. Ha që shkollë, më shtri. Po që kujtë desë, më ke më zdali ashtë të pijitë. Na, e rëmë fort të pi. Po që e mërë në mjargonë, që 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 më janë. Qepa. Kush do me dalë në minim? Së më së herat, bre. E, jargonë i s'ko lidhe me dalë, a? Jo, jo, më të qitë një. Këtë e bre si une, bëne? Jo, bre, jo, jargoni s'ko lidhe. O, bëne si une. A dalë,
Ja, të pikja, ta përvoj... Merë pa paleta se kanë shumë baj. Ja, ja, mirë, mirë. Ja, ja, na jep që krotën e... Rotën. O, Bard, na jep që krotën e... Kërë? Së rotën. Na nuk kuptëm si rotën. Aja, nëse t'ja alo pa i një rotën, motën. Ma dhe la vesh, kuptan e se ka full me gimnas kuptim ato rrët, ta që që tu një jo. Gjumë rrëtëm. A i dhupa lom, që kja lom. A kemi mësën e paloma, mësën i dhe ju rrëtëm. Rrëtën e thëm, këtë i tërsan, në më rrëtën i bjetë kësë, të na. Rrujo. Qa bonë e lirë dhe? Kështu pak se, kom të kina në të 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 Fare, kuj, shtit djetor, këtu mesh. Po t'ishte personale, se t'ishte... Sa baba, shi t'ishte personale, për që nëse t'a? Kupta me Allah haku dhe në. Qo se dalën dhe shi dalën në milin? Po, edhe nga vazhdojmë, normal. Del, t'i... Edhe aj që del, i ndimon dikuj tjetër mi dhona i se. Po, ka përcimin i mu kuj dusht. Thonë, bëma një kuatoj ma bjerë. O, jo! E jo, në sa O, me Erioni. Erioni është këtë? Është edhe i tjetëm duket, Erioni. është edhe i foto tjetëm me Sashov. Një, dy, o, dy, a i foto. Më së kënë e a dyta. Do është atë, drë. Ta i njëtë marët, Erioni. Po, i njëtë marët. Shi sa serios ka dele atë, shi. O, Erioni, shi ve vete me flokë dzeza. Se e bërë bardhë. Në një përë në Erioni. Për sot i më kujtoj. Shmila duhet, në kash. Ta shë, që nërë më të thonë gjësa mërë, të shë të rejtë. Në të shë të këllë e mërë. A piqë është të pakë. Në shë në krymë që i kupë. Më zë gjoni me kupë në autën. Edhe me ta rëmi, edhe me kejnin. A, pasë me kupë në avitë që të pakë. Bajsh me shtasë. Ti nuk beson atë se si ti, ti beson vetëm kur të shkëndish me një qyë. Jo. Unë e besova. Kur të bile bile kur të të baba, unë i besoj. Kur të të baba se cilë i vetë që vetë. Po se ishte duke ja u shpjegua asë një njëzisht me të gjuhë. Pes, hera ka të pes, hera ka të dzu kini. O Erion, Erion, shive vete, Erion. A i mirë pa t'ka qenë këtu. O Erion, po ti, që që po të për modelin, kërë. Hej, që vazhdu modelin këtu ti. Sa goca ka më në qafë në këtë foto. Po, pra. Që të zërë me amu do t'jetë sa këtë i kanë foto. Zërë pa një me flëkt ku që në Instagram, se e këmë shumë të mirë. Gjërë pa ka të më plajsh. Gjëjme do me bikini i kam për... Qëve të në ti që kam të shumë, oke? Ti ka të zëmë shë akumë fanon. Aja foto t'instas? Ti ka të zëmë shë akumë fanon një atje. Erion, foto t'instas? Ja, s'ki nuk mirën ata me këtë punë, të punë katastrofë, të mirën veshëm e ti. Shë akumë fanon? Unë e kam me lypë. Unë e shakëm të në. Që ka të lypë e gjonë, kësë me të përë. Shka, shakëm të në, Adel. Adel, që e përshat ta që e përë? Falë. A që të e gjatë me bizidu ju qiftë të amarë? Na i film dhe ishte lezeshme. Po, po, dhe zërë. Po, e njërë pak të. Ja, o zërë, me li shumë të mirë se për nashtë të një lakmin me dollë jashtë. Nuk i shava o thonë të. A, më kënë, nashtë të më kënë sonë të nashtë në alqojnë. O. E rion pas kësi dhe album. Kjo vëlaj? Vlaj, kjo? Vlaj, kjo? Vlaj. Shumë gja. Shumë gja në po. A Nja, nja, nja. Që ka thënë ti, që sfida nuk mbahet për një dorë, është personale, nga po? Nga, përsta thamë në shë, a ti nëse këmë thonë, shka që... Nga,